të dashur miq, demokrat dhe qytetar që na ndiqni. I nderuar Zoti Berisha, pa dyshim, ne sot kemi shumë probleme. Çdo lloj problemi që një forcë politike në opozit mund të ketë, e ka sot Partia Demokratike në supe. Humbëm zgjedhjet, një disfat e përsëritur elektorale. Patëm përplasje ekstreme brenda partisë dhe kjo pas shoku tronditës 25 prillit. Pyetja që përmbledh gjithë shqetësimet tona është në fakt e thjeshtë. Si mund të fitojmë? Si mund të fitojmë ne besimin e shqiptarve? Besimin atyre qytetarve që janë të revoltuar dhe të neveritur nga korrupsioni dhe arroganca e kësaj qeverisje, por sërisht kanë dyshime për ne, janë skeptik. Unë besoj se ka vetëm një shteg që na dërgon drejt fitores elektorale. Ne duhet të jemi të vërtet. Të jemi të vërtet nuk është thjesht një predikim apo një slogan. Është sprova më e madhe që mund të kalojmë. Është sakrifica që duhet të bëjmë. Në opozit të jemi të vërtet do të thotë së pari të bëjmë një opozit të vërtet. Duhet që midis interesit ton personal dhe interesit të qytetarve të zgjedhim të mbrojmë interesin e tyre. Midis reatis dhe betejës të zgjedhim të luftojmë. Vetëm në këtë mënyrë mund të dallohemi nga ata që sot kanë pushtetin dhe e përdorin atë për interesat e tyre personale. Të jemi të vërtet, do thotë të bëjmë një zgjedhje shumë të vështirë, duke i qëndruar asaj deri në fund, të zgjedhim interesin e qytetarve, interesin publik, interesin e shumicës, sidomos kur ajo bie ndesh me interesin ton personal. Ne s'mund të jemi një opozitë e besueshme nëse tregojmë selektiv, apo nëse shfaqim në një shenjë dobësie përballë skandaleve që duhen denoncuar me forcë. Apo më keq, nëse heshtim, apo mbyllim një rinsy. Shqipëria ndodhet në këtë krizë të thellë sepse është e korruptuar. Sepse në thellë qeveria ka zgjedhur interesin, nuk ka zgjedhur interesin publik dhe të njerëzve, por ka prioritet mbarvajtjen e punëve dhe bizneseve të saj dhe të disa oligarkëve me të cilët ajo është në ortakri. U ofron lehtësi, mbrojtje dhe i shpall dhe strategjik madje. Çdo kusht tjetër, njerëzit e thjeshtë, shoqëria, shumica e shqiptarëve, janë jo strategjik, janë jo të rëndësishëm për ta. Ata që nuk na besojnë, dyshojnë se jemi të gjithë njësoj. Dyshojnë se kemi dhe ne lidhjet tona dhe njësoj do të silleshim po që se vim në pushtet. Ja, me këtë dyshim do të luftojmë, po jo për fasadë, por ta kthejmë në normalitetin tonë, në stilin tonë të të bërit politikë. Dëgjoj shpesh të flitet për hapjet partisë. Hapja e partisë, në fakt, nuk varet vetëm nga sa të gatshëm jemi ne që të mirëpresim të tjerët, por sidomos nga sa të besueshëm jemi për qytetarët. Njerëzit do vinë të kontribuojnë për Partinë Demokratike atëherë kur të mos ketë asnjë dyshim, kur të binden se po, ne po luftojmë për interesin e njerëzve, për të rregulluar vendin dhe jo shtëpitë tona. Nëse varfërohet partia, sepse do luftojmë seriozisht korrupsionin dhe kapjen e shtetit, të jeni të bindur se nga ana tjetër do të rritet mbështetja jonë në publik. S'mund të ketë më oligark tanët dhe të atyret. Ose të ketë oligark të qeveris, por ndonjë në ndimon edhe ne. Kjo është e vetmja rrugë për të shëruar plagën e rënd të dyshimit dhe të mosbesimit që kanë qytetarët. Ne duhet të japim shqiptarve atë që ata kërkojnë nga ne, dhe jo atë që ne mendojmë se ata duan. Më besoni,
Shqiptarët duan thjesht një opozit të vërtet. Ju dhëm shumë njerëzve, a i duteria i qeveris, por i bën ata të pashpres, kur dyshojnë se s'ka opozit. Duhet ju tregojmë se jemi të vërtet dhe jo të varur, nga interesa apo më keq të jemi pengjitura. Vetëm nëse bëjmë këtë dallim thelbësor nga kjo shumicë, vetëm nëse bëjmë këtë kontrast me ta, ne do fitojmë. Kjo dëshmohet me vendimet që ne do marrim. Mund të sjellim ndryshimin për shoqërinë vetëm duke qëndruar deri në fund, pa kompromis në krah të atyre që na kanë besuar. Vetëm kështu mund fitojmë. Faleminderit.